do të ketë asnjë plan paqe, asnjë marrëveshje me askënd dhe për asnjë arsye nëse nuk do të përfshihet kthimi i 70.000 banorëve të Veriut në shtëpitë e tyre. Dhe që të bëhet kjo gripa është vetëm një mënyrë, duhet patjetër ushtria të vazhdojë të përparojë atë që po bën gjatë gjithë këtyre ditëve, të cilët ne kemi qenë aty dëshmitar në këtë moment që ne po flasim gripa, gjithë zona e Veriut. Po krejt nga ushtria izraelite janë futur forca speciale nga 3 kilometra në 5 kilometra dhe po spasfër zonën me përjashim të zonës në Metula dhe në Manara. Mm-hmm. Janë dy zona të cilat nuk po përparohet, madje ka patur sot mbi 20 ushtar izraelit të vrarë. Të mendoni që në Metula kanë ecur rreth 300 metra, është porta kryesore për të hyrë në jugun e Libanit dhe kanë ecur vetëm 300 metra këtu e 4 ditë që po kryen operacionet. Është një situatë, do me thënë, në e cila paka shumë duhet të zhblokohet, por mbi të gjitha do ketë shumë gjak, sepse Hezbollah duket më i vendosur se kur. E fakti i mirë dhe pozitiv është që ushtria e Libanit është rregjur nga pozicionet e saj, dhe tani më ndodhet më shumë se 10 kilometra në brëndësi të territorit. Kurse, dhe e fundit të duhet të ambyll me këtë, është fakti që ka dy plane. Plani parë është për të sulmuar sa më shpejt Iranin. Me gjasa, burimet tona të sigurta në Ministrinë e Mbrojtjes të Iranit të Izraelit na ka thënë që nuk do jetë thjesht një sulm arior, po do të jetë një sulm ndoshta dhe me dron ose me varka, me motoskaf ose me nëndetse. Mm-hmm. Diskutohet jetë një diçka e tillë që do të jetë një sulm që nuk ka ndodhur asnjëherë dhe nuk e presin iranianët më nga ajri, por do ta presin nga deti. Me gjasa do ndodh kjo. Dhe nëse do ndodh kjo, do të jetë një dëm shumë i madh edhe për industrinë e naftës, sepse shënjestra kryesore do të jetë zona e naftëmbajtëse në të cilët janë gjithë platformat e naftës së Iranit. Ajo Artur është sulmi dhe pozicioni më negativ. Dhe e dyta që ta mbaroj pra është që nëse do të ketë lufta duhet të zgjidhet sa më shpejt dhe duhet të zgjidhet në zonën e Libanit të Jugut, sepse duhet patjetër banorët e Jugut të Libanit të Veriut të Izraelit të kthehen në banesat e tyre. Vetëm ashtu do të ketë paqe në rajon. Artur, më dëgjon? Po. Ti vetë ndjesh në ndonjë moment i rrezikuar? Shiko, tani më nuk e them as për tani na është bër, na është trashur pak lëkura, po me thënë të vërtetën sa e hyrim e dalim në kufir dhe ne tani më në zonën Manara për shumë ne hyrim e dalim si në shpinë tonë, nuk po e thashë njëherë që shtegjet e hyrë dalës së kufir nuk besoj se di njëri më mirë se unë dhe kameramani im. Por është rrezik, është shumë rrezik sepse her pas here për shumë dje në zonën e Metulës, dje në kohën që ne po filmonim dhe po regjistronim përleshjet që po bëhet trup më trup, edhe ishim në një distancë të 2 kilometra, një nga raketat e Hezbollahut devijoi kursin dhe rarë 300 metra nga ne. Ne nuk e kuptuam fillimisht, por kur më vonë pam pamjet, atëre pam një raketë e cila erdhi në drejtimin tonë. Kështu që je i rrezikuar, ne kemi marrë parasysh çdo gjë. Greta është pjesë e punës tonë dhe siç ka të mirat e saj, ka njohen, ka respektin që populli na jep dhe qytetarët na japin çdo ditë. Kudo na shohin, ka të rreziqet e saj dhe unë personalisht i kam marrë përsipër ato dhe nuk kam asnjë dilemë për të vazhduar punën time. Do të vazhdoj të ngjerem këtu sa kohë është e nevojshme të informojmë qytetarët, të informojmë për çfarë po ndodh. Greta dhe është këtu po ndodhin vrasje, po ndodhin krime dhe po ndodhin në dy anët e kufirit. Janë shumë viktima të pafajshme, të cilat humbin jetën për arsye të politikave ekstremiste të Hezbollahut apo të politikave të Benjamin Netanyahu apo kujdo partiet ekstreme të djathtë në Izrael. Gjithsesi fakti është që po vriten njerëz dhe këtu duhet të ndalohet sa më shpejt gjakderdhja. Por që të ndalohet gjakderdhja duhet me çdo kusht Hezbollahut të çarmatoset, të spastrohet territori dhe të vendoset ushtria e rregullt e Libanit, për të cilën Izraeli nuk ka asnjë kundërshtim që të marrë kontrollin e kufirit në dorë, por burimet që unë ju citova dhe më herët Grida, për sa i përket në Ministrinë e Mbrojtjes, na thanë që Izraeli këtër do të kërkojë një zonë të demilitarizuar, e cila do të jetë siç është aktualisht në zonën Manara, është një zonë e cila kontrollohet nga Kombet e Bashkuara. Aty ne i kemi parë nga afër edhe pikat e vrojtimit të OKB-së, të cilat janë në zonë dhe ka shumë më pak incidente në zonën që kontrollon OKB-ja sesa në zonën që kontrollon direkt Hezbollahu.
Kështu që me ato mendja dhe burimet janë të sigurta që dhe ato na e kanë thënë që do nga lumi i Litan dhe në brendësitë të territorit Izrael do të kërkojë të jetë një zonë e çmilitarizuar, të ketë vetëm forca policore me armati të lehtë pikërisht që të shmangen sulmet e ngjashme në të armës, sepse nuk mund të jetojë, është një popull, ky popull i Izraelit që ka shumë vite në luftë, nuk mund të jetojë gjithmonë në alarm dhe me frikë, ndërkohë që nuk është gjithmonë ky shkaktari i tragjedive që po ndodhin në kufir. Në zonën e Gazës nuk e kishte fajin Izraeli për atë që ndodhi para një viti dhe natyrisht tani nuk e ka fajin Izraeli për atë që po ndodh me Hezbollahun në zonën e Beirut. Dhe dua të them një detaj të vogël, fakti që IDF-i, ushtria e Izraelit ka gjetur fortifikime, depo armatimi dhe tunele të cilat kanë vite që përgatiten tregojnë që megjithmonë Hezbollahu ka patur synime për të patur një sulm ndaj zonës së Izraelit dhe prandaj kanë ngritur fortifikime të cilat nuk kanë asnjë lidhje me repartet e rregullta të ushtrisë. Ne shkuam në vend dhe kemi parë. Për këto ditë mund të kalojmë dhe me ata në kufrit, nuk është problem për të kaluar, është më shumë problem për të kthyer, sepse po vrojtohemi, madje në një moment që ndodheshim në një zonë pak të ndërlikuar, na erdhi dy herë droni ushtrisë Izraelit pa presin, pa ndë flamurin, besoj nuk e kanë njohë fillimi, se është pak më e vështirë ta njohësh flamurin shqiptar këtu, po gjithsesi na pan nga afër, na vrojtuan dhe nuk na ngacmuan. Mbrëm për shumë na ndaluan 2-3 herë repartet e policisë. E kam fjalën që ushtria e Izraelit nuk bën shaka, qëllon dhe ekzekuton këdo kalon në vijën e kufirit për të kthyer. Për të ikur mund të ikë kushdo. Artur, të lash gjithkohon e mundshme ta shtjelloje të gjithë ndjesinë, analizën dhe gjithçka tjetër, sepse profesionalizmi jot, sakrifica jota dhe mirënjohja jon që ti je sonte aty dhe me atë flamurin në atë anën e zemrës, për të thënë shumë në fakt me dhe me flamurin izraelit pas teje, janë simbole që ndoshta janë më të rëndësishme se fjalët, por sakrifica jote më shumë se sa të gjitha këto. Falenderoj shumë. Natën e mirë unë uroj që ti të shplodhesh sadopak, se fjalë tjera për një sakrificë tillë janë, le të themi, të vogla dhe shumë të vogla. E falenderoj shumë Artur Biben që ishte me ne sonte, ka qenë gjatë gjithë ditës në këto raportime çast pas çasti. Top Story sonte nuk do të ketë vetëm këtë çështje, madje ne do të kalojmë tek një çështje tjetër që ka të bëjë me Skajën Kroçatin, ka të bëjë me, le të themi, emrimet në policinë e shtetit dhe po ashtu do të shkojmë në pjesët e fundit me një intervistë shumë elitare, me Angelin Prelocaj, që është një nga, le të themi, divët e artit koreografik, një individ i cili e ka bërë Shqipërinë krenare, dhe le ta mbyllim ashtu, ju do ta ndiqni, është një intervistë realizuar para këtij momenti që ne jemi duke e zhvilluar live. Do të shkojmë një hapësirë publicitare dhe do të nisim me elementin e dytë të diskutimit sonte, që është Skajën Kroçatin. Hapësirë publicitare.